Par Osman të përshëndes, cilat janë informacionet që sjell detajet? Da, përshëndetje, atëherë kjo është protesta e radhës e Partisë Demokratike përpara Bashkisë Tiranës, ku kërkohet dorëheqja e kryebashkiakut socialist. Kjo për shkakun se opozitarët e bëjnë atë përgjegjës për dosjen 5D dhe për dosjen e inceneratorit të Tiranës. Në fakt, në kraun tim të majë që ndrojnë punojësit e policisë së shtetit të cilët janë vendosur dhe janë pritje të nisje zyrtarisht të protestës, si që mund të shikoni nga pamjet e siguruar nga operatori Unirvin Daja, janë punojësit e policisë, por edhe ato zjarë fikse të cilat janë në gatishmëri të plot për çdo lloj situate të mundshme që mund të afrohet. Ndërkohë që nga ana tjetër në kraun e djathtë janë edhe protestuesit të cilët protestojnë për rreth shumë muaj, për rreth 8-9 muaj për para Bashkisë së Tiranës. Ndërkohë që aktualisht apo kanë mbritur edhe drejtuesit kryesor të protestës, Klevis Balliu, Belin Këllici, arrin të dalloj apo edhe funksionarët të tjerë të Partisë Demokratike, të cilët sapo kanë mbritur në protestë dhe pritet që të nisë zyrtarisht edhe protesta me fjalime, ndërkohë që në protestën e fundit që është zhvilluar përpara Bashkisë së Tiranës, protestuesit shkuan në ndihmë edhe të deputetëve të Partisë Demokratike, pra të enjtën e javës së kaluar ata dolën në mbështetje të deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët protestonin përpara kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë që ato protestë ndezën edhe sepse për shkak të audios që është vendosur aty në protestë ka vështirësi për të dëgjuar në transmetim të drejtë për drejtë. Do të presim pak momente për të riparuar dhe audio dhe të kemi një komunikim më të mirë bashkë. Kjo është protesta të nderuar shikuese radhës që po mbahet përpara Bashkisë së Tiranës, por ka masa të shtuara të sigurisë, siç është kordoni policisë vendosur që tani, apo edhe masa tjera të cilat janë marrë për një protestë që ndoshta edhe mund të precipitojë në tensione si ajo e kaluara, por gjithsesi këto janë masa të marra vetëm nga policia e shtetit, sepse të paktën nga organizatorët e kësaj proteste nuk është se ka informacione se mund të jetë një protestë ndryshe. Do të ketë fjalime si gjithmonë përpara bashkisë, por ne do të presim në momentin që do të jetë duke u zhvilluar protesta, ende janë duke u mbledhur njerëzit përpara bashkisë. Një 28 vjeçar u arrestua në Tiranë pasi u kap në flagrancë me drogë në makinën e tij të ndarë në doza gati për shitje. Është Igli Çelmeta që na sjell më tepër informacione. Igli, përshëndes, për cilën zonë të Tiranës bëhet fjalë dhe çfarë dihet për një